Ishte duke shëqëruar bashkëshortin e tije, cila do të shkonte të të shiste qumësht si qdo dit. Por vetëm pak minuta pas e dolon nga shtëpia, në orën 5.30 minuta, qifti bashkëshortove Lutfi dhe Naime Gjaferi u qëlluan me breshëri plumbash nga ishë dhe ndëri tyre, Altin Aluku. Nga plumbat 59 vjeçari, baba i 4 fëmive ndëroj jetë në vend, është të bashkëshorti ati ju plagos letë. Gjarja rëndë ndodhi të djelo në fshatin kodur kashar në krej qytet. Autori i ngjarjes, 39 vjeçarja Aluku, banori së njëtit fshat, u bëri prit i shkrushqeve të tij dhe sa po i pa, i qelloi me Kalashnikov duke zbrazur të gjithë karikatorin në drejtim të tyre. Menjëherë pas krimit, autori u largua në drejtim të kodrave të fshatit. Si pas burimeve të policis, Altina Aluku ka qëni fejuar me vajzën e viktimës, fejes e prishur disa vite më parë. Para disa kosh, ishte fejura Alukut, Lukut, e viktimës i Gjaferi është martuar, dhe ky mendohet se ka qenë shkaku që ka shtyr 39 vjeçarin të kryej këtë vrasje. Në vendngjarje mbërritën forca të shumta të policisë të cilët bën të mundur lokalizimin e autorit. Megjithatë, ai ende nuk është arrestuar.